Banka e Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar në nivelin 3.25% normën bazë të interesit për lekun edhe për të paktën një muaj. Fshehim mbikëqyrës vëren se qëndrimi aktual i politikës monetare është konsistent me pritjet tona të skenarit bazë. Megjithatë, vala e krizës së çmimeve ende nuk është tërhequr, tha guvernatori Gent Seiko, teksa paralajmëroi madje për rritje të interesave në vijim. Këshilli thekson se mbetet i gatshëm të vazhdoj procesin e normalizimit të qëndrimit politikës monetare nëse kjo mas do të konsiderohet e nevojshme për kontrolin dhe garantimin e stabilitetit të çmimeve. Donse jo me ritmet e dy viteve të fundit, Banka Qendrore pret që ekonomia e vendit të vijojë të zgjerohet. Guvernatori Seiko tregoi edhe se ku mbështeten këto pritshmëri. Ekonomia shqiptare do të vijë në rritje e nxitur nga zgjerimi i mëtejshëm i konsumit, investimeve dhe eksportit të shërbimeve. Rritja ekonomike do të ushqehet nga bilancet likuide të biznesit dhe të familjeve shqiptare, nga besimi i tyre për të ardhmen, nga rritja e shpejtë të ardhurave nga turizmi, si dhe nga zgjerimi i kreditimit në pasqyrim të përqasjes pozitive që kanë bankat ndaj kreditimit. Si pas vlerësimeve të Bankës së Shqipërisë, inflacioni po vijon të mbesë në nivele të larta, kryesisht për shkak të çmimeve, të karburanteve dhe qirave.